Kuende ka qenë aksion sot dhe ati kemi pasur edhe kamerën tonë për të marrë momente interesante duke nisur nga fytyrat interesante të kryeministrit Kurti, kryeparlamentarit Konjufca, një kafe që përzihen shumë gjatë kamishi i PDK-s, një deputet që vendos duart mbi kokë dhe këto tjera e shohim bashkë. Tërtohet sigurisë në vitin 2012-2014. Dhe qëllimi e të gjitha aspekteve të sigurisë në Republikën e Kosovës për t'ju shmangur të fishimit. E nacionale dhe shtetërore. Që si formë regjimi politik ka demokracinë parlamentare. Ju keni harruar se bashkë me këtë garë në madhë për pushtet duke i kombinuar. Fushatave elektorale, duhet lirohemi nga propaganda elektorale, po flasim për një dokument për shumë esencial për sigurinë nacionale, që s'do të gjithmonë sulmin nga një shtetë, impaktin i sulmin nga Serbia do tjeti malë, për probabiliteti me ndodhe për... Dhe shojmë edhe një ups interesante, simpatik të kolegës,